Oh, Lleshi. Oh, Lleshi. Whoa. Lleshi. Hello. Hi. Jam Gjoni Moshev, jam Gjoni, jo Lleshi. Mirë Lleshi, dëgjoj. Whoa. Shko të dëgjoni këtu. Su. Që i 2000 lekësh merr një paket. Su. Dakor? Su. E këte 2000 lekësh tjetër. Su. Me merr një sanduiç me proshut, me majonez, me gjitha. Okay? Su, su, su. Ai, mos mundo. Përshtyva. U tha, nuk erdhe i bjerë ti, he? Mos përshtyva, mos e kemi masa anti-covid, mo. Bo. 3 orë nuk erdhe kjo idiot të mozot. Po që të mëse që o Lleshin të pas për tje? Qa idiot i është më sa hajvan është morë? Shkoj vetë të papuna. Shkoj vetë a gjeni se ku është idiot, ku është. Lleshi, idiot, ku je? Ke 3 orë, edhe të kam thënë me marrë një paketë e sanduiç, ku je? Shef, e di që mi dhe, po nuk po mbaja më mod. Cili më dhe për paketre dhe cili për sanduiqi, më u që më dha fare, po. Po ti ke ke idiot komplet, më. Po ti ke ke kafsh komplet, më. Hajvan komplet, më. Se u? Po ku ta boj me në unë mas 3 orëve, cili të losh për paket, cili për sanduiqi?